Tanë të pëlqen Tirana, do ishte një vend i mirë për ty për të jetuar? Po mirë ma, kam pa jetu, ka i fije kështu si shpejtësi duhet mu që me vrape me bo, na kena i fije mod qëtë jetën e. Ata alarmin e fiku 3-4 herë nuk më prish punë, edhe me fike me fjetë prapë. Kurse këtu të ro alarmi që u hello, hello për dritarët që u bën e punë. Po tani, do njësësht dhe sigurisht punë në Portokalli. Po, karburanti ka shku që kështrend, shkodër po, Tiran, Tiran, bëhet, shkodër, më falë, si bëhet dhe. Po, po tash po shofë në i biciklet me bateri, jam e që. A da marim tani të qenë zesh për punë. Po, do njësësht ja, 4 orë para më bëhet, më shumë, 4. Se do vish me biciklet, dhe? Jo, po nuk e kam për ditë, besoj, e kam me të hanën edhe tajnët e të premte. Si me dhe në vitë tajnët e në flajë këtu, premte në këthejo për shkurë. Kur bëjtë? Pra nuk ndash në Shkodra? Ja, më s'ka kuptim, kam të hanë që rrimorku më rapa në shkurë. Po sa i lumë të rjebë që je pjesë, e di që e këtë dash gjithmonë që ti është Portokalli, tani është realitet, njerëzit po të presin, që të shojnë të djelen në darkë, ti e i knaqur? Pa, normal. Më bëhet që e fi shumë me tonë dhe jetën, unë i va shumë im shtetën ku ardhen trupa Portokallis aty. O, seriosisht, i kam pas shumë krah, në moment shumë fështirë. Ishte, është fështirë me të bëhë kush me qesh në ata ditë si me thonë që i kam kënë kështu, më kanë, sidomos, Gazpoja, po më vërësit se nuk o kënë, Gazpoja, Rumiri, e, Marini, janë duonë që më kanë mojtë shumë ofrë, edhe Rezi, Veleshnja. Pa, pa tjetër. Ja ku i këtë gjithë ati.